Arestohet zyrtar i lart në Shqipëri pjesë operacionit Bankomati, shtëpinë e kishte të mbushur plot me euro, dollar dhe lek. Policia ka arrestuar drejtorin e IKMT-s Dibër pasi ka marrë shfet për të mos zgjobitur një kompani minerale për shkelje, njoftimi. Finalizohet operacioni policor i koduar Bankomati. Vihen në prang nga drejtori IKMT në qarkun Dibër dhe administratori i një kompanie që operon në fushën minerale në qarkun Dibër, në kuadër të masave për parandalimin, evidentimin dhe goditjen e korrupsionit. Njësia për hetimin e krimit ekonomik e financiar në drejtorin hetimore në departamentin e policisë kriminale në bashkëpunim me drejtorin e forcës së posaçme operacionale, në drejtorin e përgjithshme të policisë së shtetit, në ndrejtimin e prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar Tiranë. SPAK finalizuan me sukses operacionin policor Bankomati, si rezultati të cilit u bë mundur arrestimi në flagrancë i shtetasve LM 56 vjeç, banues në Tiranë, me detyrë drejtori i IKMT në qarkun e Dibrës, e 34 vjeç, banues në Tiranë, administratori një kompanie që operon në fushën minerale në qarkun Dibër. Arrestimi këtyre personave u bë pasi shtetasi LM në cilësinë e drejtorit të IKMT në qarkun e Dibrës ka abuzuar me detyrën duke marrë rishvet nga shtetasi E, administratori kompanisë, shumën prej 50.000 lekë të rinj për të mos filluar procedurën për shkeljen e konstatuar tek ky subjekt nga grupi i kontrollit për mungesën e dokumentacionit si le mjedisore dokumente të tjera. Në cilësinë e provës materiale, shtetasit LM ju sekuestruan 50.000 lekë të rinj, të cilat ja kishte dhënë shtetasi E gjatë kontrollit banesës së shtetasit LM. Policia gjeti dhe sekuestroi në cilësinë e provës materiale 29.500 euro, 1.300 dollar dhe 896.000 lekë të rinj. Materialet procedurale kaluan prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar Tiranë, si të dyshuar për kryerjen e veprës penale të korrupsion pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike, korrupsioni aktiv i personave që ushtrojnë funksione publike.